I kthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, do ndalemi tani tek ato që përbëjnë venat kryesore të një vendi, logjistikën, por dhe infrastrukturën lëvizëse. Do të flasim për autostradat, sepse ky vit ka qenë i mbarë për Shqipërinë, teksa prej 30 qershorit ne do të kemi edhe të parën autostradë kategorisë A, ndërkohë që prej ditës së djeshme do të kemi edhe një tunel në Llogara që do të na lehtësojë kalimin për të prekur të gjitha brigjet më të bukura të këtij vendi. Për të diskutuar në lidhje me këto dy vepra infrastrukturore, dua të mirpres në bisedë zotin Arben Breshani, kryetari i dhomës së tregtisë Vlorë. Faleminderit zoti Breshani që jeni me ne. Faleminderit ju edhe përshëndetje. Ndërkohë që kolegu Mario Braka e kam në studio, Mario, faleminderit që je këtu. Zoti Breshani, ndalem fillimisht tek ju. Sa rëndësi pozitive ka hapja e tunelit të Llogaras? Atëherë, hapja e tunelit të Llogaras është një ngjarje shumë e rëndësishme, jo vetëm për qytetarët e Vlorës, jo vetëm për bizneset e Vlorës, por për gjithë Shqiptarinë dhe për gjithë rajonin, pasi siç e dinë të gjithë, rajoni i jugut të Shqipërisë është rajoni më i bukur, i cili shkurtohet koha në mënyrë shumë drastike me hapjen e këtij tuneli. Thuhet që tuneli do të jetë me pagesë. Juve si banorët e asaj zone ju duket i shtrenjtë? Shiko, tashi flitet që do jetë 2.1 euro, a më tepër nuk kemi në një të dhënë konkrete, por si në çdo vend të botës, biznesi është biznes dhe në qoftë se krijohen lehtësira dhe jepet shërbimi për ndryshka, çdo qytetar dhe çdo biznes është i pranueshëm për ta paguar këtë lloj takse. A nuk rrezikon ky tunel bizneset që ndodhen në qafën e Llogaras? Atëhere, kjo është pak frikë potenciale, por nuk është frikë reale, pasi bizneset e Llogarasë janë bizneset një tjetër lloj, të cilët duhet pa tjetër që të vemi në Llogara për të shijuar atë bukurinë natyrore. Pashti, bizneset e kësi rajoni, unë mendoj që do të përmirësojnë në mënyrë shumë të lartë cilësinë e shërbimit dhe të shërbimeve, sepse Llogaraja, si që dimë të gjithë, është një park i mirëfill të natyror, kur nuk duhet vajtur vetëm për të shijuar ato ushqimet e tradicionale, por për të krijuar dhe shumë sporte dhe të tjerë, si që janë hikingu, si që janë ecja në për shtigjet e ndryshme të Llogarasë. Pra, mendoj që Llogaraja do kthehet në një aset akoma më të vlerësuar me hapjen e tunelit. E drejtë, dhe mbi të gjitha ato që bën tuneli Llogaras, është shmangja e trafikut në zonën e Vlorës, ajo që me sa duket ka acaruar të madhe të vogël vitet e fundit, por këtë vit nuk është vetëm tuneli Llogaras, nuk është Tunaza apo bypassi i Vlorës, është edhe një tjetër rrugë që kalon nga Kuçi dhe zonat përtej për të zbritur pastaj në Qeparo. Të gjithë këto rrugë a e ndihmojnë turizmin e gjithë bregut? Atëherë, sot për të vajtur në jugun e Shqipërisë apo në rivjerën shqiptare, ne kemi 4 mundësi për të shkuar. E para njërë është rruga normale nga Orikumi. E dyta është bypassi që e kalon Orikumin. E treta është rruga e lumit të Vlorës që kalon në përkurs siç e theksuat juve, dhe e katërta është rruga e lumit të Vjosës për të vajtur në Sarand apo edhe më tepër në Greqi. Kështu që të gjitha këto jo vetëm që nuk e dëmtojnë biznesin, po e lehtësojnë, sepse lehtësimi ka të bëjë me kohën, dhe koha është ajo për të cilën ne kemi shumë nevojë, ashtu siç po kërkojmë edhe për aeroportin që tjetë sa më afër. Edhe i të ndërkoj që zoti Breshani, bizneset në Vlorë si po e përjetojnë këtë fillim korriku, duke pasur parasysh shirat që na shoqëruan gjatë qershorit, por edhe faktin që sezoni është hapur prej 13 majit? Atëherë, si vjet prismërit janë që të kemi rreth 30% më tepër turizëm. Dhe kjo do të përkthehet në atë që ne kemi rritur cilësinë dhe kemi rritur dhe numrin e shtretërve. Janë shtuar shumë dhe shtëpitë në Airbnb. Kështu që ne jemi të përgatitur në këtë drejtim dhe e mendojmë që vërtet do jetë 30% më tepër nga viti i kaluar. Qëndroni me ne zoti Breshani, rikthehem më njëherë tek ju pasi dua të ndalem pak tek Mario. Atëherë kemi të bëjmë me një tjetër raks. Ndoshta edhe janë atëmuar tek tuk për çështje çmimi apo edhe
për atë pagesë që duhet të bëjë gjithse kush, por askush nuk më honë një fakt. Tani më, nuk do kesh të bësh më me trafik të rënduar dhe mbi të gjitha ketë bësh me një autostrad të cilësi superiore dhe shpejtësia lëvizjes është maksimale. Çdo të thotë një autostrade kategori samare. Do thot një autostrad si në vendet e bashkimit Europian, si në Greqi, si në Itali, madje dhe Gjermania, Austria, apo edhe për të shkuar, le themi, në ato vendet më të zhvilluara në drejtim të infrastrukturës në Evropë, do thot një autostrad me dy korsi për secilin kah dhe me një korsi emergjence, pra i përmbush gjitha kushtet për qënë një autostrad e kategori sa, në faktë është e para në Shqipëri, sigurisht i gjithë korridori blu Adriatiko-Ionian, i cili përshkon që nga Veriu deri në jug të vendit do të jetë një autostradë kategorisë A, kemi 130 km në orë shpejtësinë maksimale të lejuar, që do të thotë që i gjithë aksi do të përshkohet për 20 minuta, ndoshta edhe për më pak, janë 21 km, siç e shohim edhe grafikisht, vim që nga Malizi, që nga kufiri me Malin e Zi në Muriçan, kemi aksin e partë ndërtuar që është Tuman Kashar, po është një nga 5 akset cilët përbëjnë korridorin blu, në pas për të zbritur në Baldren, Baldren, Milot, Tuman Kashar që kemi të ndërtuar, Kashar Legaj që do të jetë sa afërmi, është lidhur kontrata nga Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë, dhe për të vazhduar në pas në atë që ti nise bisedën në tunelin e Llogaras, i cili le themi do të jetë pjesë e këtij rrugtimi e kësaj arterie e cila përshkon që nga veriu i vendit deri në jug. Në fakt autostrada e korridorit blu Adriatiko-Ionian shkon deri në Kakavi, pra në kufirin me Greqinë, nga Leka i Fier ne shkojmë në bypassin e Fierit që mund të shkojmë në Vlorë, në gjithë rivjerën, në zonën bregdetare, në tunelin e sapo hapur, në Palas, që të qonë duke evituar qafën e Llogaras, për mund të shkojmë edhe përmes autostradës Levan-Tepelen, të shkojmë deri në kufi, në Gjirokastër dhe mëtej në Kakavi, sepse ky është dhe qëllimi kryesor i korridorit blu, që të bëj lidhjen nga Italia, për të shkuar më pas në Kroaci, në Malzi dhe gjithë të përshkoj pjesën nga Veriu në jug të vendit dhe për të lidhur më pas me Greqinë. E drejt, pra një aks kaq domethënës dhe një arterie kaq e rëndësishme për të ardhmen e Europës tani më, jo vetëm vendit tonë, sepse Europa do të kalojë në të, por ajo që do të vijë të re mbi të gjitha nga kjo pjesë e autostradës, që për hir të së vërtetës kam parë jo më larg se mbrëm persona që shkonin dhe e zgjidhin pikërisht këtë aks, është shmangja e një trafiku sfilitës që ndodh që nga mbikalimi i Kasharit e të paktën deri në aeroport, por duke mos harruar dredhitë e rrugës apo ngushticën në Fushkruj. Për sa bëhet kjo pjesë e autostradës tani më? Dhe thjesht për t'i shtuar asaj çka ti ishe duke thënë, ajo rruga e vjetër është një rrugë e cila për herë të fundit është rregulluar, është rindërtuar që në kohën kur aeroporti Rinasit menaxhohej nga gjermanët, madje disa segmente të saj që nga koha e luftës në Kosovë, pra NATO ja ka qenë investitori i fundit në atë aks rrugor, madje përtej le themi pikës që të çon deri në degëzimin që të çon në aeroportin e Rinasit, edhe pjesa tjetër që të çon pas në Thuman, njihet si njolla e zezë në hartën e aksidenteve rrugore për shkak trafikut të rënduar. Kështu që Thuman Kashar në një farë mënyrë jep zgjidhje trafikut, jep zgjidhje shpejtësisë lëvizjes, është në ndërlidhje mes aeroportit dhe Tiranës, qendrës Tiranës, por mbi të gjitha bën atë që nisëm tonim që në fillim, pra ndërlidhjen mes Veriut, Shqipërisë, me Kosovën, me Malin e Zi, me gjithë pjesën e Evropës, por edhe me portin e Durrësit. Ne kemi ndër investimet më të mëdha në vend porti i Durrësit, i cili sigurisht që rrugët janë arterje të cilat i shërbejnë si qytetarëve, po ashtu edhe bizneseve. Në këtë rast janë biznese të cilat përfitojnë, janë qytetarë që përfitojnë, por kemi edhe këtë pjesën e fushkuqe Tiranë, siç po thoja më herët, në hartën e aksidenteve rrugore njihet si ndër zonat me numrin më të lartë tyre dhe veçanërisht në pjesën e pikut të sezonit veror, ajo rrugë e ndërtuar është për llogaritur për të pasur sa 1/3 e trafikut që kemi ne aktualisht. Pra nëse në aeroportin e Rinasit deri në këtë periudhë kohore kanë lëvizur 5 milion, kanë udhëtuar 5 milion individ, rruga është projektuar për të pasur jo më shumë se sa 1.3 milion tillë. Pra kemi tej kalim me gati
me mbi 3 herë dhe kështu që ka lindur edhe pikërisht nevoja për pasur një autostradë. E kupton këtë duke e bërë ato rrugëve dhe duke e kuptuar që të gjithë gjarpërojnë njëri pas tjetrit për të arritur edhe me vonesë ndoshta përballë sporteleve që duhet të ndjekin. Qytetarët nga veriu i vendit na kuptojnë më mirë. Dua të dalë tek ajo pikë vetëm pas pak. Pyetja është, meqense shoh që ke shkruar aty sigurimi lidhjes me aeroportin e Tiranës, ka një dalje specifike që të lidh me aeroportin kjo autostradë? Po, automatikisht mund të evitohet e gjithë rruga e vjetër dhe të kalohet në Thuman Kashar, sigurisht për ata që do të zgjedhin të mos paguajnë, pra të harxojnë më shumë karburant dhe më shumë kohë, mund të kalojnë rrugët dytësore sepse kjo është ndër kushtet edhe për të pasur një kategori një autostradë kategorisë A, pra për të pasur edhe rrugë dytësore që shërbejn komuniteteve, cili do që do të zgjedh të mos udhëtoj me shpejtësinë 130 km/h, por të kalojnë rrugët dytësore, do ta ketë atë papagesë. Kështu që automatikisht një pjesë e konsiderueshme e trafikut të Rinasit do të kalojnë Thuman Kashar për të kaluar më pas në mbikalimin e Rinasit, në nyjen e Rinasit dhe më pas për të udhëtuar ose drejt Tiranës qendrës ose për pjesën tjetër kush ka destinacion jugun e vendit Fier e më pas Vlorën e Mtej. Pa pagesë thua ti Mario, por duke pasur parasysh trafikun e rënduar të asaj zone, nervat në timon teksa ti e drejtuesi atij mjetit apo kohën mbi të gjitha që dhe zoti Breshani na përmendi pak më herët, është gjithmonë ajo që ka rëndësi për jetën e gjithë secilit prej nesh, ja lëvërdis gjithmonë më shumë të zgjedhësh rrugën më të shpejtë për të shkuar. Dhe pse është më e rëndësishme për veriun, por të bëjmë pak edhe ndalesën tek ata që vijnë nga Kosova, pati akuzat ditët e fundit që duket sikur qeveria po tenton të marrë atyre më shumë lek. Por si është balanca me përfitimet që merr gjithë secili nëpërmjet kësaj rruge? Atëherë, toll roads ose rrugët me pagesa janë relativisht një koncept i ri për Shqipërinë. Në këtë rast ne kemi të bëjmë me investim tërësisht privat. Pra, qeveria, shteti, mbetet për t'u theksuar kjo. Nuk ka shpenzuar asnjë qindar. Pra është një investim tërësisht privat. Ktu nuk janë taksat tona, këtu është një privat, siç është Gener 2 që e ka ndërtuar atë dhe ne mund të zgjedhim në çdo moment nëse duam të përdorim atë apo jo. Dhe është një lloj koncesioni ku koncesionari, pra kompania në këtë rast e menaxhon, pra e mirëmban për 35 vite, sigurisht merr pas një pjesë të investimit, sepse në fund ditës është një investim që do duhet kthehet dhe pas 35 vitesh ky është një koncesion, një autostradë e cila i rikthehet shtetit. Pra është tërësisht menaxhim të shtetit dhe le të themi kështu do të funksionojë edhe për segmentet e tjerë të korridorit blu, të paktën deri më tani kjo ka qenë procedura. Ndryshe ndodhi me tunelin e Llogarasit, në fakt ishte një investim i buxhetit të shtetit dhe për mirëmbajtjen e tij, për kostot e mirëmbajtjes tij do të ketë një tarifë kalimi e cila për llogaritet në 5 euro. Cilat janë llojet e automjeteve që do të kalojnë atë? Po do të jenë që nga autoveturat, kemi autoveturat... Pra, minimumi, aty do shmangim të gjithë motocikletat që i shohim në rrugët e tjera të Shqipërisë? Tërësisht ndaluara, flasim për një autostradë për tari përsëritur të kategorisë A, kështu që janë përjashtuara, pavarësisht fuqisë motorike janë përjashtuara, kështu që kemi fillojmë me autoveturat, dhe themi nga fuqia më e ulët motorike për të shkuar me kamionët, me autobuzët dhe me artikularët, pra kemi mjete të cilat të ndërlidhura, pra rimorkiator apo automjete të tjera më të mëdha në gjatësit që do t'jenë të lejuara, që janë pjese standardeve që rrugë të tjera tila përmbajnë, dhe edhe një studimi i WBIF-it, le temi, sepse nuk është se kjo është një autostradë e cila u ndërtua sot për sot, pra ka që prej vitit 2009, në fakt që Shqipëria bashkë me vendet e tjera të rajonit kanë, le themi, shprehur ambicien për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe që prej atëherë janë kryer studime fizibiliteti nga Banka Evropiane për Investime BEI, por edhe Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Banka Botërore, Fondi Monetar dhe le themi është konkluduar në pasjen e një autostrade me këto parametra dhe me këto kosto. Se dhe për koston janë 21 kilometra, kështu që është bërë një kosto minimale për secilin kilometër për të arritur në 2.1 euro. Jemi në 2024, Shqipëria ndërkohë është prezantuar edhe më herët me traun në rrugë, por nuk ka ndodhur kur me një investim të bërë me taksat tona, apo jo? Është tërësisht, në këtë rast kemi të bëjmë me një koncept të ri, një investim tërësisht privat, ku investitori merë përsi për gjitha risjet, sepse sigurisht ka risje në kryerjen e procesit, bën mirëmbajtjen e tij dhe në fund merr një pjesë të investimit shteti, në fund merr ndorzim rrugën dhe shfrytëzon e mirëmban sipas. I tillë është edhe tuneli i Llogaras ku pagesa do jetë në mos gaboj 5 euro prej shtatorit? Po, prej
5 euro, por në këtë rast forma investimit është e ndryshme sepse kemi të bëjmë me para nga buxheti i shtetit. Pra shteti, nga arka e shtetit ka investuar përmes dy kompanive që u zgjodhën si konsorcium kur u bë gara ndërkombëtare dhe më pas këto kompani bën ndërtimin e rrugës me paratë e buxhetit të shtetit dhe tashmë shteti i cili e merr menaxhim dhe për kosto të mirëmbajtje autoriteti rrugor shqiptar do të aplikojë një tarifë e cila nuk është vendosur ende, për momentin kalimi në të është për të gjithë turistët e huaj, por edhe për qytetarët e shqiptar, banorët e zonës, por edhe ata që vijnë nga veriu apo nga pjesë tjera të vendit, do të jetë falas, pra pa kosto, dhe në fakt është planifikuar dhe menduar që të hyjë në fuqi nga viti i ardhshëm, sepse tuneli pas kulmit të sezonit turistik veror do t'i nënshtrohet sërish disa ndërhyrjeve për t'u mbyllur le themi të gjitha ato nevoja që ka punime si civile por edhe operative dhe më pas nga viti i ardhshëm do të jetë me pagesë. Pra mbetet gjithçka për të parë në këtë situatë. Themi më vonë Zoti Breshani, jeni sërish me ne, besoj në transmetim, e dëgjuat deri tani se çfarë na ofrojnë këto rrugë lidhse nga veriu deri në jug të vendit, apo i shërben Shqipëria jugut që të ketë sa më shumë turizëm frekuentues mbi të gjitha dhe të ardhura si pasoj? Çdo investim infrastrukturor i shërben të gjithë vendit, i shërben rajonit, por në mënyrë të veçantë na shërben neve si jugu i Shqipërisë, sepse në këtë periudhë që jemi tani apo një periudhë 4 mujore, por dhe me gjërë që ne shpresojmë të çojmë 6 dhe 8 mujore, na shërben jashtëzakonisht shumë, pasi siç e thuat edhe ju dhe unë, e ripeksoj edhe një herë, është ajo koha që ne duam të fitojmë. Pasi çdo turist që zbret në një pikë të ndryshme, duhet a ketë minimumi rreth 40 minuta që të arrijë në destinacion. Për shembull, nëse vin me avion në Rinas, e ka të vështirë për të ardhur në Vlorë, prandaj dhe aeroporti do japi një tjetër dimension në kësaj zhvillimit të turizmit. Pra, ditë bardha po vinë për Vlorën, ashtu si kurse ka nisur që prej fillimit të këti viti, duke pasur parasysh edhe promovimin që i është bërë nga booking.com, çdo kush duhet të vizitoj Vlorën, por Vlora, a është e gatshme të pres çdo kënd? Çiko, shqetësimi jo vetëm yni, po shqetësimi rajonal dhe shqetësimi evropian dhe mos tema dhe më gjë, është që ne duhet të kemi një turizëm të qëndrueshëm, të paktën të mos si thash, çdo lloj gabimi që mund të ndodhë në një vit mos përsëritet vitet e tjera. Dhe kjo ka të bëjë me atë që ne jemi përgatitur, por akoma më tepër duhet të përshtatemi kushteve të reja të këtij zhvillimi të turizmit. Për shembull, ne në Vlorë historikisht kemi pasur jo turizmin masiv, por turizmin cilësor. Dhe këtu duhet të qëndrojmë. Unë për shembull personalisht jam që çmimet i arritur, po jo në atë masën që ta trëmbin turistin, por të paktën mos kalojmë në çmime akoma më të larta që ta bëjmë turistin që të mos vijë në destinacionin tonë. Ai keni marr masat ndërkohë për të mirëpritur të gjithë me shërbimin që meritojnë për çmimin që paguajnë? Atëherë, them që shtrethërit në Vlorë janë shtuar mbi 15 deri 20 hotele të reja. Por dhe ndërtuesit të cilët kanë pasur banesa i kanë, apo qytetarët që kanë blerë banesa si ata emigrant apo dhe qytetarë i kanë kthyer në banesa për Airbnb apo për Booking dhe kështu që përta shikosh qytetin e Vlorës sot është një qytet i te mbushur, restorantet të thuaj se janë në kapacitetet dhe tyra më të mira. Duke pasur parasysh këtë thotë të dhëna që na përmendët, atëherë çfarë mund të themi për turizmin në vendet e tjera? Nuk po flasim vetëm për qendrën e Vlorës apo Bregdetin. Çfarë ndodh me fshatrat ndërkohë? Ka të tilla si turistik që janë prezantuar vite më parë? Atëherë, ne e vërtetë është që turisti nuk mund të vijë në Vlorë vetëm për të bërë plazhin apo për të bërë një shëtitje në lungomare. Turisti do edhe sitet të cilat ne nuk na mungojnë në qytetin e Vlorës, duke filluar që nga Kalaja e Kaninës, duke filluar me Orikun, duke filluar me Zvërnecin, ishullën Zvërnecit, apo edhe më lartë deri në Vajzë, ku kemi edhe vërtet ka filluar që të krijojnë këto sitet të
e fuqishme dhe site që vërtet ja vlen për t'i vizituar, sepse Amantja që kemi në sot në Vajzë është një aset jo vetëm i rajonit, por u thema është një aset edhe botëror. E vërtet, dhe nuk po flasim vetëm për Amantja, po mbi të gjitha edhe fshatrat, duke përmendur këtu Dukatin, Kuqin, pse jo Nivicën e shumë çka që mund të vizitojë çdo kush që vjen nga jashtë. Të huaj ta keni ju statistika sot se çfarë dëshirojnë të frekuentojnë më tepër? Atëherë, të huajt me kalimin e kohës kanë filluar që të shijojnë vetëm produktet vendase. Deri dje ne shërbenim verën italiane apo verën franceze. Sot është vetë turisti që e kërkon verën prodhim vendas, kërkon atë domaten e vendit, kërkon darën e vendit, sepse ai prandaj vin këtu. Ne akoma në këtë drejtim ka filluar një tendencë për të prodhuar, por nuk jemi në nivelet që duhet ta mbulojmë që të gjithë tregun. Dhe ajo që është më e rëndësishme, si e thash edhe pak më përpara, që pjesa e bregdetit është e zhvilluar, kurse pjesa e agroturizmit akoma nuk ka arritur ato nivele, por shikoj tendencë në rritje për të rritur cilësinë në këto drejtim. Të gjithë sytë i kemi nga jugu, sepse jugu në fund të fundit i takon të gjithë shqiptarve dhe përbën atë pjesë që është lakmuar mbi të gjitha edhe nga të huajt. Sot, cilët janë turistët që e preferojnë më tepër? Flasë për komësi, shtetësi? Pa tjetër, turistët kryesorë janë turistët shqiptarë që janë shqiptarët e Kosovës, të cilët jetojnë në Kosovë, por dhe ata që jetojnë në Zvicër, në Gjermani, edhe më gjërë. Janë italianët, janë francezët, si jetë ka një rritje shumë të lartë të turistëve anglesë, sidomos të rinjve anglesë me krijimin e festivaleve që krijohen në Dërmi. Kështu që gjeografia e turizme është rritur jashtë zakonisht shumë, pasi është bërë tamam në atë shprehjen turistike, është një destination Vlora dhe gjithë Shqipëria në këtë lloj momente, sepse në çdo edhe në Angli, për shkak që para kanë qenë për vizitë para disa kohësh, flitej për Shqipërinë që të dëshironin për të ardhur. Deri dje kur flisim ne që jemi nga Shqipëria, shumica nuk e njihnin, kurse sot sa u thua e din, sepse një miku i tyre, një person i afërt i tyre ka qenë në Shqipëri dhe ka sjell atë feedback-un vërtet shumë pozitiv për Shqipërinë dhe sidomos për Vlorën. Zoti Breshani, ishte e kënaqësit ju kisha në këtë transmetim të Drejt për Drejt. Faleminderit. Falenderoj gjithashtu edhe kolegun Mario Braka që na solli të gjitha detajet për sa i takon infrastrukturës së re që i shtohet vendit. Në aspektin tjetër, më shumë shtetas të huaj po kërkojnë azil.